But show him Tashma nearest to Fuchishim, to propitian to ruin controlling Eture, be jukatet, there procurat. Shembly ma ifundit percata, as veprimi e procurorit to perjishim to shipris. Timë sinqert, një vendim të tillë e prisja. Normalisht nuk ndje mirë, nuk ka si ndje të mirë njëri të dënuar për një vepër për të cilën nuk e ka kryer. Di që është në regjin spitalor, së ditë, mund të jetë në Shqipëri. Ishkur e prokurori për gjithshëm i Republikës Adriatik Lalla u dënua me burg për korrupsion nga gjykata shqiptare. Por, ai nuk gjendet. Ka ikur dhe është arratisur Eja Lamet, krye prokurori, që kur ishte në detyrë este sikur bota për rethi ishte në duart e tij. E kurse tani fshihet si frikacak. Kjo nuk është dinitoze për staturën e funksionarit të lartë të drejtësisë. Ai iku tashmë duke marrë dënimi me burg. Ai ishte peshku i madh, siç shprehen në gjuhën popullore njerëzit me shumë pushtet në Shqipëri. Por pyetja shtrohet se kush vjen pas tij nga spak që do të arrestohet. Ka përsëri peshë të mëdhenj të paarrestuar, që janë më lartë se ishkur e prokurori. E ndërsa publiku pyet, a do të arrestoj spak edhe më të fuqishëm se Lalla, apo deri këtu do të ndalojnë. Sipas gazetarëve investigues që rrinë afër spakut, thuhet se janë disa dosje të forta, që të cilat nëse hetohen deri në fund, do të nxjerrin edhe super peshkun. Është duke u hetuar dosje tenderimeve dhe fondet e inceneratorëve ku flitet për 10 milion euro korrupsion. Gjithashtu po hetohet dhe dosje një personaliteti të lartë shtetëror, ku nuk dihet ende e fati i tij, dhe po kështu dosje ish kryeministrit Sali Berisha. Ka dhe disa të tjerë, por nuk dihet se kur mbaron hetimi për ndonjë peshë të madh që nuk kanë përpara parafjalënish që të jetë sot në karrike të lartë drejtimi. Spaku ka shumë punë dhe plot dosje, janë vetëm 15 prokurorë që punojnë ditë e natë, e kjo nuk mjafton se duhen edhe më shumë prokurorë. E megjithatë ata punojnë për të kapur peshkun e madh. Ata e dënuan një dije dhe pritet që mbrënda kësaj vjeshte të kapin edhe një peshk të madh. E ndërsa rjetën ka filluar të tun ky peshku, donë se spak akoma nuk e ka ngritur rjetën lart mbi ujë. Por kur të dalë lart mbi ujë ky peshk, do të jetë vjeshtë mbar, pasi përsëri në dimër do të ketë peshk të tjerë në rjetën e drejtësisë. Koha e ndryshkimit për politikanët e lartë ka filluar, garancie spak janë vetëm amerikanët dhe ata nuk të falin.